Mil dit amit emit YouTube-it. So, do t'ju prezentoj, se si mund të bëm një palë roba banje, pantalona, ose mund t'i tosh boxer, nuk e di si mund t'i them, por, unë po i them roba banje ose mbathje për plash, ndryshe nga to që janë më të thjeshtat. Kjo është me 7 të lartë, është bërë kjo me kuadrata në fillim kështu drejt, bëhen me masë, pastaj është ndarë në mes mbushjet, shumë 28 ande 28 këtej, edhe shtohet tu në mes me nga 3 mbushje, edhe bëhen të gjata për mbas masave. Pastaj kemi edhe një model tjetër, ky është me 7 të shkurtër, se me 7 të shkurtër, sepse nuk e ka këtë shtesën e brezit tu, dhe ke kalkuluar direkt tu. Masat për këtë modeli janë, për masën SX duhet 27.5, masa S 30.5, do më është kjo gjatësia këtu që fillohet. M-ja 32.5, L-ja 35 cm dhe X-L-ja 37.5 cm. Dhe të kjo që është 32 cm, pik 5, do bëjmë 56 mbushje. E ndam 28 ande dhe 28 këtej, edhe do shtojmë në mes, në çdo radhë do shtojmë nga 3 mbushje. Edhe kjo gjatësia e këtyre për shumë, mund të bëni sa të doni për shumë. Por, mbas masave për shumë, kjo është 10 x-ja për shumë dhe ka 10 cm gjatësin. Ndërsa S-ja e ka 11, ja ku i keni dhe këtu të shkruara, gjatësia është 10 cm të X-ja, S-ja e ka 11, M-ja e ka 12 cm, L-ja 13 cm, dhe X-L-ja 14 cm. Ndërsa gjatësia e 7-it, që do të bëjmë, është 7, 7.5, 8.5, 8.5 e ka x lëja dhe lëja, 8 cm e ka mëja. Gjo se dojnë dëshironi që ti merni, mund të ndaloni videon edhe i shkruani në fletore. Pasim, pasi kemi mbaruar këtë, i bëhet kjo pjesa, shtesa kjo tjetra këtu. Kjo shtesa bëhet në këtë mënyrë. Këtu ku është qëndra, do marim 7 mbushje këtej dhe 7 mbushje këtej. Gjithse i bje 15 dhe në çdo rjesht, vim duke e ngrënë. Dhe do ngelen këtu 2, 4, 6, do ngelen 7. Mund ta lidhin me të gjërë, mund ta fillon edhe me 9 mbushje, po me 9 mbushje fillon ato që janë çik më të mëdha ose me 10 ato që janë më të mëdha. Dhe sa bëhet edhe pjesa tjetër. Kur kemi mbaruar komplet këtë këtu, do t'i bëjmë ansoret këtyre, një rjesh me mbushje dhe pastaj bëhet kjo me kutia. Edhe ky krau tjetër e njëjta gjë dhe lidhen me anë të rypave kështu siç është kjo jeshilja. Edhe kjo ana tjetër. Ja, si që kam baruar kjo, ta që i kemi ndarë neve, 2, 4, 6, 8, 9 bushje këtej, 9 bushje këtej, edhe do bëhet kjo këtu, 7 mm më duket, mund të masni edhe me meter, ose edhe me rjeshta, ose mund të ta shikoni me sy, si do bëhet. Ja, kjo për shumë nga që është e vogël, është 6 e gjysëm. Tani, e mirat mirave është robat e banjës të bëhen me fije elastike. Sepse dhe kur i bëjmë, për shumë, masa X e ka 27.5. Edhe bëjmë 56 mbushje ose 57 mbushje. Ama dhe kur e masim fije, për shumë, si që kemi metrin këtu, do bëjmë zinxhirin dhe do ta masim. Ne nuk mund ta lëmë kështu të drejt kaqe, se kjo është elastike dhe e hapet. Shëndaj, kjo këtu është 28, po ta hapësh, kjo shkon 32, o 33, po ta hapësh. Se fja elastike gjithmonë që hapet. Ta shi fillojmë me shpjegimin e videos. Atere, këto punojnë edhe me këtë mënyrë si e kam bërë unë kështu, punojnë nga jashtë, mund të punojnë dhe kështu drejtë. Që se do të një të imaroni shpeto, punojnë një drejtë. Që se do të bërë një kështu si me model, me rjeshta me damar, punojnë në këtë në mënyrën që dhe o the mund tani.
Atëre, do bëjmë zinxhir ose do ta bëjmë, do bëjmë 57 zinxhir ose 27.5 cm të gjatë. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bëm 10, e që të hapet, o? Hapet kjo. Shiko tani, bëra unë 57 zinxhir. Shiko ta masim këtu tani. Atëherë, pa e tërhequr, kjo është 22. Tani ta tërheqim, ja dhe 27.